Mirë se erdhët në program. Jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit në ABC. Në ABC e themi shqip më mirë, ABC-ja shqiptare është gjithmonë më e mirë. Dhe pa diskutim do të vazhdojmë me programin. Ju rikujtoj gjithmonë përpara se të vazhdojmë me pjesën tjetër pra të programit, që gjithçka çfarë ndodh në këtë program, të gjitha pjesët dhe të gjitha lajmet, recetat, po gjithçka çfarë ndodh edhe kur është keli me sivorën, i gjeni në kanalin tonë zyrtar në YouTube abcnews Albania. Përveç kësaj, ju pa diskutim mund të merrni informacionet non-stop e të shfaqura gjithçka edhe në abcnews.al. Por edhe në faqen tonë zyrtare në Facebook, që është ABC e mëngjesit, dhe në Instagram, ABC-ja e mëngjesit. Pas intervistës që unë bëra me Erik Loshin në këto momente, një ndër artistët më të mirë që fatmirësisht që e kemi, ishte pak e zymt si intervistë për shkak edhe pa diskutim të situatës ku ndodhet arti në këtë kohë pandemie. Do të kaloj në një tjetër etapë, në një tjetër intervistë. Do jemi me Skype, sepse do lidhemi me Greqinë në këto momente. Do të kem Ervis Likmetën, që është balerinë dhe koreograf. Ervis, mirë mëngjes. Mirë mëngjesi. Përshëndetje, si e? Mirë, shumë mirë, ja këtu në studio, duke bërë ushtrimet e mëngjesit edhe provat në mëngjes. Okej. Jo, pritë se do jap unë disa informacione tani për ty, sepse t'jeshte përshëndeta, edhe do të bëj prezantimin ashtu siç të takon. Ervisi është i njohur në vendin tonë, pra nuk është dalja e tij e parë televizive, por sot ka daljen e parë për të folur për një gjë e cila bën përshtypje, sepse Ervisi është, me bindje të plot mund ta quaj unë, i pari balerin shqiptar që performon dhe krijon koreografi mbi taka. Po. Dhe jo taka. Jo taka. Po taka 25-she, vllai dashur, regjia do na ndihmoj her pas here me pamje të cilat janë nga performancat e tua, nga daljet e tua, etj. Tani, shiko, pse mbi taka? Kështu po e nis, Ervis, unë kemi një intervistë për të bërë bashkë, sigurisht që do flasim për shumë gjëra, por pse mbi taka? Domethënë ti je një balerin, ti ke performuar në Shqipëri, performon edhe në Greqi ku ti jeton tashmë, pse shkove tek takat, vlla? Pikës pari kam veshurje, sepse duke qenë se jam në studio dhe thash mendova nëse Albania më kërkon të performoj diçka, jam gati. Pse mund ta bësh? Okej. Po do pak më vonë. Po, e bëj. I ke veshur ti tani? I ke të veshura? A mund të mi tregosh? Po. Ua! Jo tak. Do më thonë, nuk e kuptoj se si vajzat i veshin ato taka? Si mund të rrishin ato taka? Këto taka, dhe më thënë, jashtë Shqipërisë i veshin në gjithë botën, përveç Shqipërisë. Përveç Shqipërisë. Mimi se do flasim për këtë. Mirë, më thuaj të themi tek pyetja, pse taka? Pse jo taka? Jo, pse taka? Okej. Po. Pse vendose? Vitin e kaluar, pata një eksperiencë fantastike, ku ëndrat e mia që kisha u realizuan, pata një masterclass për ata që nuk e din, janë klasat të avancuara, të detajuara për koreograf edhe balerin profesionist në mënyrë të veçantë, me koreograf të Hollywoodit, koreografin e Beyoncés, të Britney Spears, të Lady Gagës, të Celine Dion, dhe të shumë artistëve me famë botërore. Dhe një nga këta artist ishte dhe Janis Marshalli, që ka marrë pjesë edhe te Deadpool 2-shi, tek filmi Deadpool 2-shi. Në momentin që Celine Dioni këndon, ai kërcen me taka dhe është veshur si Deadpooli. Okej. Aktualisht Janis Marshalli është një nga poshtë neve i themi babai takave, sepse është i vetmi që po bën masterclass aktualisht, i vetmi mashkull. Dhe erdhi këtu. Unë kisha shumë turp me të thënë drejtën që të provoja diçka me taka. Po si s'ke faj, pak se çiko bën përshtypje, është të tregojmë realisht. Nuk është i thjeshtë. Duke qenë se bën masterclass edhe duhet kërcesh me ata, dhe në qoftë se të shohin që ti ulesh, thonë, po ky për çka ka ardhur? Kështu që do duhet hysh patjetër që të mësosh të gjitha stilet e kërcimit që ata japin në masterclassa. Masterclasset ishin, domethënë, nga ora 9:10 e mëngjesit deri në ora 10 e darkës, pa pushim. Ka që orë ke ndetur ti me taka, vlla?
3 ditë rresht, nga këto 3 ditë rresht, 1 ditë kam me taka, po gjithë ditë. Ja, u ke ditur femrave kam përshtypjen unë. Tani po fillon edhe ti të kuptosh se ç'heqin femrat me taka. Paka shumë, po shumica e femrave nuk din të ecin me taka, më faqet. Nuk din të ecin me taka. Është zoti i madh. Kur I shoh këtu për shembull që veshin larta dhe ecin dhe ecin shtrëmbër, po e thënë kjo nga një mashkull, tani ka domethënë është një batutë fantastike. Kjo, shiko, nuk e di, është e vështirë, është e sikletshme, kërkon një parapërgatitje specifike, ku di unë pulpa të forta, di unë, po ta them paraprakisht që kisha bërë në plan, po e them edhe shikuesve, kisha bërë në plan që sot do visha edhe unë taka për t'i provuar në fund të fundit. Nuk I gjeta, nuk u gjendën taka 46, numri 46, se na ka falë Zoti edhe një këmbë të madhe. Po të thashë ti japun të sjellë me gjithë dëshirë. Kam gjithë të falë. Kam më shumë taka në shtëpi sa këpucë normale. Jo, okej, tani normalisht e ke edhe punë. Realisht, a kërkon një përgatitje specifike? Sigurisht. Në fillim, për gjitha personat që duan ta provojnë, ta nisin, nëse janë meshkuj apo femra, nuk ka rëndësi sepse është kërcim dhe nuk është që do kërcejnë me taka nitën e tyre personale, nëse duan ta bëjnë, po është më shumë për njohuri për shumë persona. Kërkon një parapërgatitje të veçantë, fillon në fillim ecja mbi taka, ka 7 lloje ecjesh mbi taka, më kryesoret janë 7, po. Po e bëjmë masterclass për gjithë publikun. Jo, shkurt sepse kam pyetje tjera për të bërë, ha? Po. Dhe nga këto 7 janë 2 më të rëndësishme. Dhe bëhet ecja ngadalt, ecja e mesme dhe e shpejt, mbiritëm pa muzikë dhe mbiritëm me muzikë, me counting, me numërim. Pastaj bëhet stretching, nëse klienti ose studenti nuk ndihet shumë mirë mbi taka të bëj stretching, atëherë I heq dhe bën stërvitje pa taka. Pa takash. Por, mësimi pastaj dhe koreografia do zhvillohet mbi taka. Mirë, sepse shiko tani, ti po I thua gjitha këto sigurisht mësimin, kurset e tjera për t'treguar që kjo nuk është një lojë, pra kjo nuk është një gjë e thjeshtë që tu tek ty një ditë të bukur të veshësh taka e tjera. Kjo është një punë tamam me balerinë, tani nuk e di, unë po marr informacion nga ti, me thënë të drejtën jam totalisht ignorant në këtë pjesë dhe e pranoj me bindje të plot. Megjithatë, në titran e kemi quajtur është një kulturë tashmë 10 vjeçare, nuk është një kulturë për artin, është një kulturë e re, por që ka 10 vjet që ka hyrë si kulturë. Për meshkujt, femrat kanë pas kërcyer me taka më përpara, normalisht. Për meshkujt ka 10 vjet që ka hyrë. Ta theksojmë këtë për publikun, nuk është hyrë ide apo pa ide. E kuptoj, dhe nuk është patjetër, pa diskutim. Ti je I pari, domethënë balerini mirëfill që merresh, se mund të ketë patur të tjerë eksperjenca, apo që merresh tamam dhe kërcen vetëm mbi taka, je I pari në Shqipëri. E kemi quajtur këtë intervistë bashkë të braktisësh puantet në thonjza për takat. I ke braktisur puantet për takat. Kështu I bie? Në një farë mënyre po, po puantet janë më shumë për femrat, por në ditët e sotme nuk bën më diferencë, si çfarë vesh, arti nuk ka limite. Në një farë mënyre po, në një farë mënyre jo, sepse duhet të mbaj balancën midis dyjave, sepse unë jap mësim në 7 shkolla këtu në Greqi, në Athinë, edhe në Greqi më kërkojnë për të bërë masterclass në gjithë Greqinë. Edhe kam mbi 300 studentë këtu. Ti jep mësim, ti bën kurse, jep masterclasse ti? Okej. Po. Jam profesor në 7 shkolla të mëdha kërcimi këtu në Athinë. Kam mbi 300 studentë këtu. Dhe 300 burra me taka? Jo, prit. Se një sekondje. Nga këto 7 shkolla, në 2 shkolla jap mësim me taka. Në një nga këto shkolla kam më shumë çuna sa goca në klasë. Okej, se mu duk për një moment me revizioni I filmit 300 Spartanët. Se kam edhe fëmijë të vegjël edhe kam edhe fëmijë në moshë, Patjetër, nuk diskutohet. Pavarësisht se më adhurojnë, më thonë, profesor si e bën këtë, është e mahnitshme dhe njëra tjetër
Jo, si e bën këtë ta them edhe unë me thënë të drejtën, si e bën këtë se s'është një gjë e thjeshtë. Shiko, në një epokë metroseksuale ku Vogue, revista më e rëndësishme në botë e modës, ka nxjerrë në kopertinën e vet Harry Styles të veshur me fustane etj etj, presupozohet të mos bëj përshtypje fare, pra këto gjërat mos bëjnë fare përshtypje. Megjithatë, ne jemi Ballkanas, Ervis, ne ta themi troç tani. Jemi Ballkanas, jemi më të ndjeshëm, jemi më të ndikueshëm, nuk jemi aq të ftohtë sa ata etj etj. Më thuaj sa të vështirë e ke patur se ti je edhe publikisht, në fundit ky është art, një formë arti është, paktën kështu klasifikohet nga studiues të ndryshëm. Realisht sa të vështirë e ke patur ti për ta bërë këtë gjë, për të publikuar, për të ekspozuar. Qoftë edhe me këtë intervistë që po jep ditën e sotme këtu në ABC. Në Greqi as pak. Domethënë në Shqipëri kam pas një performancë sepse unë bëj edhe pole dancing, siç shihni mbrapa. Po, pole dancing që është kërcim në tub, që ajo është tjetër gjë pastaj. Ajo është kërcim erotik. Jo, nuk është kërcim erotik fare, s'ka lidhje. Atëherë ne me shkujt e shkret, kështu e kemi mësuar. Të keq që na e kanë mësuar gabime, sa duket do ma thuash ti më vonë. Po kthehemi tek pyetja. Te pyetja. Atëherë, në Shqipëri kam pasur një performancë me pole dance, po pa taka. Dhe u tha që ishte performanca e parë në si street pole dance sepse u bë në rrugë. Po në Shqipëri kisha shumë frikë aktual, në them të drejtën që të veja dhe taka, mu duk pak egzageruar. Kurse këtu në Greqi frikë nga paragjykimi? Jo frikë nga paragjykimi. Kur je, domethënë, kur është street performance që je në rrugë dhe ke një performancë, mund të jetë çfarëdo lloj njeriu që të jetë afër dhe nuk është, domethënë, është pak e rrezikshme. Praktikisht ke patur frikë edhe fizike. Po, me dhe mund ndodhi, asnjëherë nuk i dihet, nuk kupton ç'a nuk ndodh. Këtu në Greqi është shumë e pranueshme dhe mos të them që pjesën më të madhe ekonomike e nxjerr nga takat. Nga takat, okej. Të mbajnë takat me buk i bie praktikisht. Jo dhe... Se më bëj shaka. Po është dramatizoj pak situatën, po gjithsesi ti e bën për të jetuar atë punë. Po, e bëj për të jetuar. Që të sqarojmë publikun shqiptar, nuk dal me taka për jashtë, që të servilosni. Ishte pyetja pasar se realisht Ervis i dashur, ti këtë veshjen e takave e ke vetëm si veshje për performanca skenike, apo hecën edhe rrugës, jo se paragjykoj, jo se ka gjë të keqe, kush të dojë jeton jetën sipas shijeve dhe dëshirave të veta, vishet si ti doje bardha zemër, liria e secilit përfundon, të paktën unë këtë koncept kam. Pra, liria e secilit përfundon në momentin që ti më cenon lirin time, aty përfundon, më përpara bëj çfarë të duash ti. Realisht nuk është e veshësh me taka dhe del rrugëve. Jo, për mendimin tim personal, është pak egzageruar, po kushdo ka zgjidhjen e vet ta bëj. Unë kam marrë pjesë në projekte, sepse unë kam edhe 4 vjetë që merrem me fotomodeling, jam fotomodel. Dhe këtu jam edhe në një agjenci shumë të madhe, prestigjioze të fotomodelingut. Le ta themi haptazi pjesa më e madhe e këtyre modelëve që janë nga kjo agjenci shkojnë në Greece Next Top Model. Ska gjë, nuk bën reklam, se ne nuk e njohim këtu fare, kështu që janë rregull. Kam marrë shumë, domethënë, kam shkuar në shumë projekte, kemi bërë shooting jashtë me taka, po deri aty. Më pas sa mbaron projekti, i heq, shkoj në shtëpi, bëj vazhdon programim dhe vazhdon jeta ime dhe e theksoj edhe një për publikun shqiptar që për mua personalisht është pak egzageruar. Është pak egzageruar të ecësh të dalësh. Mirë, shiko, se nuk dua të futem fare atje. Ne po shohim gjatë gjithë kohës që kemi intervistën, sigurisht kemi një ndër klipet e tua që ti ke kërcyer. Pra është një klip artistikisht i realizuar, i bërë, i xhiruar jashtë. Në mos gabofsha unë Maruvi është këngëtarja ukrainase Maruvi, që është yll e bukur dhe ajo ka cataka shumë të mëdha, me thënë të drejtë, prandaj do ke zgjedhur, dhe kërcen me një djalë tjetër. Tani sigurisht edhe kjo bën shumë përshtypje. Domethënë nuk është një gjë që kalohet kështu lehtazi. Nuk mund të kalohet lehtazi. Djali është një aktor turk,
është një del fantastik, është edhe ai fotomodel. Po kjo s'ka rëndësi fare, unë e kam tek ti. Sa të vështirë ke patur ti të kërces me një mashkull tjetër mba e takave? As pak. Të thash, kemi shumë djem, kam shumë djem që i kam në mësim, me taka, janë edhe djem 2 metra, edhe na është mësu syri, nuk ka asgjë të keqe, kështu që të kërcja me grolin, sepse me grolin djalin e quajnë grol. Me grolin kam pasur edhe bashkëpunime të tjera, tani do dalë edhe një projekt fotografik me grolin, që do jetë edhe kjo me taka. Okej, më thuaj diçka, tani, kthehemi pak tek pole dancing, që sigurisht për ne vdektarët e thjesht, na fali jatë për tubin praktikisht, për ne është kërcim erotik. Do më thënë, është kërcim i cili është e pëshndjellës, po e them në këtë lloj forme. Realisht kështu është, apo ne kemi parë shumë filma? Keni parë jashtëzakonisht shumë filma. Atëherë, që t'ju them të vërtetën, para 3 vitesh hyra në shkollën, sepse është shkolla shumë e madhe pole dancing, ka 8 shkolla. Ka një shkollë për pole dancing? Ka shumë shkolla për pole dancing në gjithë botën. Atëherë, unë kam parë shumë filma, praktikisht. Po, ka shumë shkolla në botë dhe janë shkolla me famë botërore. Okej, më falë për ignorancën, po nuk i njoh, kërkoj ndjesë. Ka kompeticione botërore dhe... Po do flasim për një kompeticion shumë të rëndësishëm, vetëm pas pak, po mu përgjigj kësaj që thash. Nuk është kërcim erotik? Nuk është kërcim erotik, ndahet në 3 stile. Kemi pole dance klasik që ka të bëjë vetëm me akrobaci. Kemi pole dance që shoqërohet edhe me kërcim. Kemi edhe pole dance me taka që quhet exotic dance. Exotic dance ka të bëjë me akrobaci dhe koreografi mbi taka dhe në pole dance. Nuk është tub, njerëz të dashur. Shiko, mirë në rregull, sepse tani pasha orën unë edhe po më ikën koha. Të lutem. Po se kam edhe një pyetje tjetër për sa i përket pjesës së kompeticionit që ti je shpallur, mos gabofsha, unë ke marrë edhe një çmim të parë, ku ke qenë si koreograf, pra nuk ke performuar vetë, po ke patur koreografin, ke realizuar koreografin e atyre, dhe besoj që kjo të ka dhënë më shumë siguri në vete në punën që ti bën edhe për të ecur përpara, për ta vazhduar këtë rrugë, se ti do e vazhdosh, apo jo? Po, normalisht. Nuk është thjesht një çmim i parë, u shpalla kampion bote për koreografin e mini grupeve 6 me 8 veta. Kisha 6 vajza mbi taka dhe ishin 54 shtete konkurruese. Kur kanë thënë, domethënë kur arriti ke vendi i dytë, u ktheva në marçan në qytiki dhe kur thonë emrin tim vendi i parë, domethënë të shpallësh kampion bote nuk është diçka e lehtë, po se kërkon shumë. Ti je shpallur, për ta saktësoj pak. Shpallur kampion bote si kërcimtar mbi taka apo koreograf për kërcim mbi taka? Si koreograf për kërcim mbi taka. Okej, e kuptova. Të komplimentoj për këtë çmim sepse me sa duket lehtësisht është shumë i rëndësishëm për ty. Në fund të bisedës, a do më kërcesh diçka aty? Do ta shoh ose pak të vetëm të duket. Do të kërcesh, kaq me qef e ke? Okej, atëherë. Kështu do ta mbyll programin për ditën e sotme, të shoh vetëm pak sekonda se nuk kam shumë kohë. Po. Thjesht më duhet të heq kufjet, nëse është e mundur. S'ka gjë, ose diçka. A di ç'do bëjmë, sepse po e shoh orën dhe jam keq. Vetëm thjesht ngriu dhe më trego takat. Vetëm kaq se nuk kam kohë për të lënë për të më. Edhe mishin, bravo. Ja të bëj vetëm 2 lëvizje shpejt. Shpejt. Se është e 50. Është e 50 ora dhe jam keq fare me kohën. Ervis Likmeta sot kërcen. Shiko. Okej, kaq mjafton. Të përshëndes gjithë të mirat. Faleminderit për dhe takat e Ervisit. Okej. Faleminderit shumë, përshëndetje nga Shqipëria sigurisht edhe të uroj shumë suksese. Për këtë që bëni për komunitetin e meshkujve që kërcen mbi taka. Faleminderit shumë. Të përshëndes. Okej, kemi qenë me Ervis Likmetën dhe performancën e fundit me njëherë për ta parashtu si duhet praktikisht edhe kërcimin mbi taka. Mendoj që ishte një personazh super i veçantë. Vetëm kaq kisha për t'ju thënë pas kësaj interviste. Kemi arritur në fund programit, shihemi sërish nesër në orën 7:00 me të tjera gjëra që përgatisim çdo ditë për ABC-n e mëngjesit. Faleminderit, ditë mbar gjithëve.